Kisha shumë kohë pa ardhur në vetë, sepse siç e dim gjithë, pandemia ka bërë vetëm dhe universiteti po vazhdon online. Dhe më kishe marrë shumë balli që shifja njerëzit që janë këtu, edhe ambientet sidomos. Dhe tani kur hyra në fillim, ishte sikur erdha për të parë në UET kur aplikova dhe më kujtua direkt ajo pamja e parë që kam pasur atëherë. Ishim mësuar me gjimnazin gjithmonë, edhe me atë rutinën e gjimnazit dhe me çdo gjë specifike që ka gjimnazi. Besoj se të gjithë kanë në mendjen e vet një lloj imagjinate se si mund të jetë ky vend, por kur kam hyrë për herë të parë ishte çdo gjë ndryshe dhe impakti ka qenë shumë pozitiv sepse ishte një vend që me të vërtetë më bëri që ta kisha qef dhe të thoja që do vi këtu dhe do vazhdoj studime këtu. Pandemia na ka ndihmuar edhe të bëjmë gjëra të tjera. Dhe aktualisht duke studiuar unë jam duke punuar. Dhe mund të them që ky ka qenë një aspekt shumë i vogël i mirë i pandemisë sepse më ka bërë që të bëj dy gjëra paralele. Në fillim, si çdo maturant që ka ato dilemat e veta për universitetin, unë kam qenë duke pyetur gjithë shokët e mi që ishin në universitet, dhe një nga këto shokë ishte ai që më sugjeroi UET-in, dhe aty filloi ai ideja e parë dhe aty fillova që të kërkoja dhe të mësoja se si ishte UET-i, dhe pas kërkimeve dhe pas hulumtimeve që unë bëra, vendosa që të vija ta vizitoja një herë UET-in dhe ta shikoja se çfarë ndodhte dhe se si ishte në të vërtetë. Duke marrë parasysh që unë kam qenë në klasë të 6 që merrem aktivizëm dhe vullnetarizëm me organizata ndryshme jo qeveritare. Gjithashtu kam pas rastin që drejtoj edhe grupe vullnetarësh dhe bëj gjëra të mira për komunitetin dhe kudo që unë kam shkuar dhe kam menduar që dua të bëj diçka të mirë këtu. Sepse unë mendoj që nuk është në çdo vend që ne shkojmë, është si një shtëpi e përbashkët. Nëse do marrim rastin e UET-it, për mua është një shtëpi e përbashkët që nuk mund të rritet vetëm nga pedagogët, por besoj se mund të rritet edhe nga studentët, dhe nga ndërveprimit të dyve. Dhe ajo që unë doja që në fillim kur kam ardhur në UET ishte që të përfshija në strukturat e UET-it dhe hapi parë ishte aplikimi për senator në klasën time. Pasi grupi im ma besoi rolin e senatorit, ajo që unë doja të bëja më pas ishte që merra një përgjegjësi më të madhe për veten time dhe për të dhënë atë kontributin tim. Dhe ajo ishte kandidimi për zëvendës president i qeverisë studentore. Gjithashtu, duke qenë se unë vija nga një familje artistësh, familje muzikantësh, një ndër arsyet që mua më pëlqeu UET-i ishte UET Musical Band. Gjithmonë babai im më thoshte në gjimnaz që pse nuk shkon në një lice për të mësuar muzikë dhe për të vazhduar për muzikë. Por ajo që kisha unë dëshirë ishte diçka tjetër, por aq më bukur kur pash që në UET kishte një klub studentor që merre me muzikën, ishte diçka plus për mua që unë të bindja për të ardhur në UET.